Sistemi ujësielës në Elbasan po përmirësohet me qëllim që për banorët të garantohet furnizimi me ujë të pishëm 24 orë. Pjesë e projektit është edhe lidhja e abonentëve familjar, bizneseve dhe enteve publike me matësa që aktualisht faturohen në forfe. Mesatarisht, qyteti Elbasani furnizohet rreth 13 orë në ditë, pavarësisht se mund të ketë zona që furnizohen dhe 24 orë. Kjo është një vepër e cila ka degraduar me kalimin e kohës, ka investime më shumë se 25 vjeçare dhe normalisht që fillimi këtyre punimeve do të siguroj për zonën në cilët atakohet investimi 24 orë ujë furnizim për gjithë qytetarët e Elbasanit. Veç Elbasanit, gjatë vitit 2024 do të ketë investime në rrjetin e ujësielësit edhe në qytete të tjera për të përmirësuar furnizimin me ujë për banorët. Me buxhetin e 2024 kemi rreth 40 projekte të reja të cilat prekin në të gjithë territorin e Shqipërisë. Janë 300.000 abonent të rinj të cilët prekin përveç investimeve të mëparshme të cilat kanë përfunduar gjatë 2023-shit. Parashikohen të preken gjatë 2024-s dhe fillimit të 2025-s me synimin për rritjen e shtrirjen e zonave të furnizimit me ujë dhe reduktimin e ujit pa të ardhur. Me rëndësi sipas ministres Belinda Balluku është edhe investimi që shoqëritë ujësielëse duhet të bëjnë për të ulur kostot e energjisë elektrike. Durrësi është kampion i sistemeve të pompimit dhe të konsumit energjetik. Ja ku jemi dhe këtu në Elbasan, detyrimisht duhet fillojmë që të ulim këto kosto duke krijuar mundësi të vetë prodhimit të këtyre ndërmarrjeve. Pas përfundimit të reformës në sektorën e ujësielësit, Balluku apeloi të 15 shoqëritë e krijuara të përmirësojnë performancën e tyre me qëllim për të përfituar fonde mbështetëse.